Jemi njësi banesore në lagjin Aktash, ku ndërmarja publike, banesore, pra këtë ndërmarja publike, po kryu një investime të dhe po bëmë mirë mbajtjen e hymjeve. Tashmë një traditë e kësaj ndërmarje, ku done për hymjet e vjetra që ka filluar të mirë mbajtje dhe t'ja kthej funksionalizimin dhe pamin e dinjitetshme. Por çka është më interesantja dhe veçanta pse ne kemi ardhur, është që këta punëtor, pikërisht që po i bën të mure kaq të bukura, me këto ndarje zgjyrash, kanë theme një veçuri edhe është një masë e mirë afirmative për t'i promovuar dhe ndërmarrjet publike ta bëjnë të njëjtën gjë, sepse janë punëtorë që kanë ngjecin e të folur dhe në dëgjim. Pra janë shumë mërmec, por që punën e tyre e kryejnë jashtëzakonisht mirë, janë të integruar në punë, marrin pagë, kanë rregulluar ekonominë e tyre familjare dhe është një mesazh dhe shembull i mirë se si duhet i vlerësojmë ndërtimet e barabartë të gjithë në shoqëri. Për këto dhe shumë të tjera do të flasim me kryeqyeshin e kësaj ndërmarrje, zotëri Artan Berisha. Faleminderit për kohën. Faleminderit për juve gjithkohë. Ne që thashe, bëm një hyrje, ne kemi disa punëtorë, na tregon sa punëtorë i keni shumë me mes, që punojnë dhe në çfarë sektorë është punojnë të në ndërmarrje me juaj? Aktualisht e kemi 7 që punojnë, janë dëshpërndarë në departamentet në ndryshme, këtu për momentin jemi në departamentin e mirëmbajtjes, që janë duke rregulluar hymjet, kemi edhe në administrat, në departamentin e pronës dhe qiras, dhe gjithashtu dhe kemi në departamentin e pastrimit, që merët në pastrimin e hymje. Sa jetën ti ndajmë, sa janë në mirëmbajtje, sa janë në pastrim, sa janë në punë në departamentin e pronës? 4 janë në mirëmbajtje në hyrjeve, si këtë të 2 janë në mirëmbajtje në pastrimin e hyrjeve, që pastrimin e në kuptanë pasi të regullohet të hyrjeve, bëjnë pastrimin që e bëjnë, dhe një është në departamentin e pronës të në administratë. Kjo puna në administratë, çfarë arrin të kryjë funksion? Sa e keni lehtësuar që ai të ndihet i vlefshëm, i dobishëm për punën që e bën? Ai ndihet, të mund ndihet shumë komod, sepse është një djalë i ri, i cili e mban në farforme punën në arkivit të departamentit të pronës, bën arkivimin e dokumentave, bëhet nga departamenti në departament, dhe ashtu domosdoshmë shumë i mirë, shumë i pranuar për gjithë punëtorëve, domosdoshmë është moshës me që përmendesh moshë. Ndikon rreth 25 vjet. Do të thonë është moshë re, është më i ri është ky. Po më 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 i ri është. Ky na është më i ri. Sa është mosha mesatare të tjerëve që i keni punuar? Po si do dikon rreth 30-35. Dashte e mësën gjuhën e ty nëse të nevojitet për punë se në edhe kemi mësur. Të redikon, se jo ku me ditë sa që dim me full, po për me u kuptu, nuk jesim keq. Qa ke mësu për shabu, ma i gjest ka lëzona që ka i bjen që anë në kupton? Kur ti thu, hajde shkojna, hajde pëbojna, për punojnë? Më në gjest, kur ta kohemi, të me thonë pune, po arë është që pysim si, a je mirë, familjen si e ki, të shpia si janë, a janë mirë, to janë gjestet që, të me thonë, e fillojmë më në gjestin me to, anë i tjerat pjesë e punës, të me thonë, janë punë që kuptojnë me ta, nuk jesim kur gjë keq. Janë shumë disiplinuar, janë shumë rregull, domojim janë mund të themi plotësisht të integruar, absolut nuk vrejë ndoshta vetëm në atë moment kur nuk mund të flasin apo të dëgjojnë, por ndysh janë absolut të integruar 100% në ndërmarrje.